Aq bukur ligjërove, po bashkë me ty edhe shumë deputet tjetër Partisë Socialiste këtu, sa do të me i frazë të të madhit, Kadri Roshi thoshte, sa nuk të gëzohesha dot. Aq shumë më lëngjeva nga gjithë çka, sa realisht kur të ndoqja me kaq vëmendje, kur fole për Nolin, sa Cervantesi dhe Don Kishoti Manches, mu duk me vërtet figurë letrare. Ai është e kthesa lushe midis qermës dhe lushtjes, por mu duk realisht dhe thash Noli, the po vje dyshim nëse Noli tani ka qenë shkrimtar amerikan apo shqiptar. Ka shumë hyri fjalim nga lushtja, po, e kuptoj. Tani ju thonë Europa, shumë mirë, me që hyni në Europë, dhe kjo Europa juaj, ju jeni vazhdoni gjithmonë, unë pyetjen shoku Dulsi thash, ku bazohet ky ligj? Sepse do bënte kaq ndryshime drastike, kishin këta dhe thoshin që do ndryshonin të vetin 2015 në reformë kaq që kishte ecur përpara Europa dhe bota. Dhe ne kishim ngel mrapa. Ulsiu tha 2015 ne ishim me brek grisa se vim në opozita. Tani si jemi zbukurur dhe pa formosur. Duhet ligj i ri. Ta bëjmë ligjin e ri. Me kostum fringo të ri, kostumi me reforma. Dhe kur gjova këtu, dhe kur gjova ministrin që më fliste për akademin e re që do fusi, do implementoj ky ligji, se vetëm për ligjin su foltu qa për man, për akademin më kujtua Akademia Barive të Krifcës. Dhe në komision. U regjistrova atje unë si kiu fiu i shkret, hyra në klasë parë, ngele se i blokoj fondet i pardi. Ata ne thanë, Europa tha, i keni vjedhur ngelet në klasë, s'ka lek as për bila, nuk ngelen nga Europa, as për jo, më pastaj për të blerë kraba, për të blerë dele këto, jo, e gjubleta, s'ki ishte fare këtu. Pra Europa në nëzori karton kuq. Tani me që lushja kështë hyrë në Europë, se tha Ulsiu radhë në kaluar, dhe me që toni, shoku tonë tha euroskeptik mua, tani a mund të regjistrojmë dhe unë të kjo akademia që të hyrë dhe unë në Europë bashkë me lushnjarët e tjerë se pasaj më ngeli shkallë mrapa? E nderuar Ministre punëve të përjashme, ju shkuat në Vjenë në koncertin e madh të harqeve dhe unë mallëngjeva që pash. Por ku erdhe këtu i re, prap fyllet me brim. Pra të vesh në Vjenë, gjosh simfoninë e harqes, opera balet, vish tu t'i bjesh fyllet me brim reformat, vetëm tu ndodh kjo. Vetëm Shqipëri gjonat bërë. Tani po të them, po t'i marrë reformat, se fillove nga reforma në drejtësi. Tani më thoni, se kush është jurist, kush është gjyqtar, prokuror, e tjerë me radhë, nëse një gjyq maron sot për 16 vite me reformën e re, apo maron të më parë me 4 apo 5 vite. Tani është emancipim, ta marosh një gjyq me 16 vite? Pa 16 ditë si shta i kele 5. I kishim ullë bet lokën vitin e fundit. Pra, është, mos marrësh drejtësi sot, ne mburremi me spakun. Po, ylli polar, i shndritshëm, bravo, po pse e pengoni spakun me arrestu? Zveç kryeministër? Pik pyetje. Pse më rregullorja thoni, ligji, reforma në shëndetësi. Spitali Lushnjës. Mbas 8 muajsh që ishte hequr komplet godina, se do rikosë se i kështë të nderuar, ajo as temele ka, se i ka temele dhe 67-ës, për ndërtur 2005-ën, se i kanë shtur ca mrodhla, dhe ngeli 8 muaj, pse? Po i le ndërtimit të AZT-s. Pa du të përtisim gjithë. Dhe, me zitë qonte sot AZT e le në ndërtimit, mas 8 muaj që njerëzit rrinë në përqenefe, mjekuar në përqenefe, kjo është reforma juaj. Cila reformë? Që Peço Jabanxhiu, deputeti Lushnjës, të vetë me gjë që ka bërë në atë spital, ka inauguruar një pajisje
të falur nga Raiffeisen Bank. Kjo është reforma në shëndetësi? Po reforma në arsim, kështu bën Europa 5 klasë me klasë, si që kemi ne? Hajde një në shkollat e fshatrave tonë, që nga klasa parë, dhe klasë 5, i kemi me klasë. Pse kështu është Europa? Me ato fakultete që mbyllen, që na t'japim lek, 400.000 lek, ma shkote këj fakulteti? Kështu është Europa. I jep një 20, do ndani bursën për gjysëm. Do meni nga 80.000 lek, do meni nga 20.000 lek të vjetra. 4 javë që do vijej në Lushnjë Tiranë, do nuk dalë vetëm bilet autobusi ato. Edhe ju thoj dojmë Europë ne. Po bëjmë këtë nëse dojmë. Po atë themi që tjetë, dini ju që te ky ligji ju keni bërë 2 kamerë me i derë. Propozoni ju shkencëtarë të mëdhenjtë të politikave të përjashme që të ketë 2 ambasador me Iseli, një dhe një ad hoc, se nuk dela i që është aty. Jo, edhe i tjetër, ad hoc. Sepse kur të vej babua, e zgjedh babua ambasadorin e merr me vete, jo ai që është atje. Ç'është ai që merr vesh fare? Se ka futur i kungull atje, tani se kështu është. Ka pasi përqindje kushtojnë nga sistemit. Jo, e hoqëm sistemit. Do t'i fusim ne trajnim ata që kanë 30 vjet ambasador. Do t'i kush i trajnoj? Kush nga ju? Qysh? Kush është ai profesor, doktor shkencës nga ju që do trajno ka 20 vjeçar? Ashtu, po. Pra, po thoni e s'ka si lloj problemi, e keni të zgjidhur për dhe të shkruaj kështu, nuk që me testën e PS-s, nuk ke punu patronazhi zgjedhje e fundit, apo ca pak zgjedhje, nuk e vjedhur, nuk vetë ambasador, dhe gjithë ata të tjerë të marrojnë ato ku e ka, në fatit, të vitë gjeni punë kamarjera atje ku janë, po të pak të hipe mundësinë, me që janë një shtetit ata, të punojnë kamarjer, karrocier. Si mërë do t'i gjithë shërbimi janë, dhe të një pasin i fut kotëne, po ju e pasin i fut kotë o 10 vite, se ligji ju prej që 2015. Po ju në pasin i flishtë atë 10 vjetë më radhë, që nga 2015. Në pasin i nëzirë bojën. Qa pritet ju ka i shumë? Do t'a mbyllë me një mandament, nuk e di Zoti Ulqësi nëse do më provoroj, duke u marrë, duke përfaqësuar sjelljen dhe zakonet sipas standardeve europiane dhe duke marrë shkasë nga zhvillimit e fundit lingvistike, propozoj që nga hyrja në fuqi e këtij ligji, nëse doni të shani njëri nga nëna, mund t'i thoni ratione materahe. Dhe kështu do duni me etik europiane. Faleminderit.